Jo, përshëndetje edhe mirë se tek videori. Se një vjetë të gjithë se kena ditë këtë lojën, që ju kujtu para një vjetë të gjysë, që e kom qitë një short me në qauku, një video edhe një short që kom bë. Short, një video, kun dy aty në kun. Edhe u kun e para, u kun me një Mercedes, veç i kom jap gaz. Tjetra u kun ma ndryshe për një sekret, për një merë një kerr, ku për me bo veç drifta, e kum bo. Mirë po kësaj here jam rikthy prap, edhe i kum bo 2 milion e 434 mijë e 129. Edhe tjetra është që e kum marrë kerrën 10 milion. Okej. Jena këtu, kena të shopi, kena dalë kerri i ri, ku është që 20 milion. Vllavi jem e ka marrë kerrën. E ka marrë, jo që i ka bo porët, po e ka bo dikush të edhe shumë update tjera ka, ku që të më është me bo me shit kerre, më është mja qu trading, shumë sene kam dalë të reja në këtë lojë, në e kom dejt për që tonë, për të kenë këse sene, por nuk e din, s'ka fjalë. Nuk kam fjalë. Bro, okej, okay, grown shumë shpejt. T'ja në horizon për më në folë edhe në pak. Shikoni çashti, çashti. Oh my god, bro, okej. Okay. Dhe me thonë, pretena në mami, gati ki zonë se po bën zhurëm shumë. Oh my god, bro, vesh pak kuhina më në që të... Okej, drifta bona me kast. Drift s'ke që kjo. Jese, zish me thënë, janë telefon, gjithmonë në bëjnë telefon, edhe vështirë me bëjnë telefon video, sepse kur unë nuk më me si vetën kamerë, veç kur, se ku me që të. Jepi, nejse, bro, pas ka shumë. Këtë kam me dëllë pikirët, bro. S'po të res pikirët, por interneti u prish. Ah, bro, veç pak një minut. Një minut për shti pak në video, ndaj sa të ndresh interneti, na. Na falni, ishimi pas disa mi... Okej, rikthyen prap, disa të ndresh rrjetin dhe... Pra vazhdo me lujt me kerr. Me gron. Edhe qashtë e kum jo të regu se sa e gron, ma kum e hin. Jo këtë, se këtë është shumë e ma shkurt. Ose hajt bre njëherë, që se nuk e kap krejt, shkoj te një tjetër, drag. Amo drag është e njëjta, veç është në aeroport. Veç është në aeroport, edhe ma e gatë është, besoj. Se që kjo është pak ma e shkurt më duket mu. E për mu ku ma e gatë, tani... Pret, nëse... Okej. Ah, se kofi fort. Dhe shumë e shpejtë për shqipe, jo po jo të regoj. Pi jo të regoj që shumë e shpejtë është. Është e marrë një fuqi pi që tuhet. Okej, këtë do me të në s'po munësh. Shkojnë drag aeroport dhe nuk janë nisur nga orësi ju. Edhe, veç për shkojmë të një tunel një minut, bro, jashtë që kjo. Po, mirë, që është e ma një shpejtësi të madhe. Veç një minut. Okej, që të janë nisëm. Dhe janë nisëm. Pik këtu i tunele më marrë shpejtësi është kjo, për shkak që janë nisëm. Qërë sa shpejta. 497 e 98. A bre, bona ndryshe. Se e kisha bo drift, po qa me bo, bro? Do me thonë që shumë e fort të kjo loj. Edhe në atë kohë shqipe kjo loj u kun shumë virale. Shumë ma virale u kun kjo. Mirë po tash. Ka shku ka ra shumë, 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 shumë. 4600 playera i ka veç, 4600. Veç qka që i ka po? E sa i ka pas atëherë? Para një vjete. 200.000, 300.000 aktiv i ka pas normal. Se lemo update i ri për shembull. Që di që del, nëse gjithmonë i ka pas 1 milion. Pa AdNabuis, të kish bo AdNabuis, s'ka bo kërë ka AdNabuis, po të kish bo, ki kish mo na disa playera na 10 milion, 20 milion. Shumë aq e mirë është kjo lojë. Kjo shumë e mirë është. Shumë ka ra poshtë. Shumë, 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 shumë ka ra. Do me thonë kjo lojë shumë ka ra. Për shembull që. Krejt që. Grow Garden një. E ka lun për një vjet, as ja i ka bu një vjet, kun virale ka rënë në 40.000. Si Obinrat, u gjithmonë i ka pas 800.000, a 500.000, 600-700.000 pa AdNabuis, ma mati, tash i ka 200.000, 100, pi 100 dhe 200.000. Tash të Grow Garden dyshi, okej, nuk është keq, qysh me vazhdu qysh të është mirë. 500.000 playera në deri në 700.000 playera pi shkon. 400.000 deri në 700.000 playera pi shkon Grow Garden. Mirë po që kjo loj, kjo pi 2021 sa ma shumë, kjo ka shku virale deri në vitin 2025. Ka të më thonë 4 vjet kjo e ka mojt lojën virale. 4 vjet. Dhe me thonë dallimi është që kjo është lojë më e mirë se sa Seb, Grow Garden 1, Grow Garden 2. Ndërsa edhe 99 ditë. Që, 99 ditë, okej, edhe ajo është e mirë, alo. Alo nuk ka shku, s'ka ra alo kjo lojë, 99 ditë. Ku unë i kam 315 ditë, ku e din edhe ju kur kum bo video për gaming. Edhe besoj që si luj edhe atë shpesh, por AdNabuis e luj. Se tash, AdNabuis nashta më pëlqen mu. Edhe pse s'janë si në gjinë ditë që se jetë ma shumë, po që me bo, bro? Te kish bo ashtu atë sa shumë kish bo aktiv. Nuk e di qysh me thonë, po te kish bo admini për shembull që. Admini ta kish bo për një gjatë AdNabuis. Që se po të me thonë që kur bëni ditë ma shumë se që i keni, nuk jam gjinë. Me bo admini që jam gjinë, ditë veç për që AdNabuis, ajo i merr dikun 50 milion aktiv. 50 milion 100%. Minimumi, se maksimumi është 200 milion. Maksimumi. Se njerëz normal, se ka njerëz që kanë qaf. Edhe plus plus që mund shnorin gjobë për ata. Se ashtu njeri jeton 1 milion ditë në atë lojë. E kështu që mëse e ka bo që ashtu të më thonë që. I grojnë kjerrit, nëse ta veç i grojnë e kjerrit, tash të në stop i kum gro kjerrit, shumë pare bëjsha në stop, tash të në 2400 i pata, 2500 i kam, se di a i pata 2400, që më sigurt, po, a, pe që përzu që shtë. I kam 200 në, bro, që kjo është ma e dopt, kjo është ma e fort. A, jo, e njëjta ka veç, njëjtë ka, a, nejse. Dy i kam që të kum i shitën, e, amo, të të regoj që ashtë, nuk mi shit, prit, ta bëj upgrade një që tonë. Më tani kur e shas ma shtrejt, ashtu. 48.000 breaks, për gara. Kjo është për më shku dikën. Unë e kom pas një pagani po pa ire e kom prish të një ven, nuk e di sakt që po hita, që të kenë sa ku i kam. Tash e bën go to hub, trade hub. Kina, nejse, nuk është me bo trade, po më është me bo trade edhe aty, por nuk e di. Tash te jam të hi në. Ku shishe i shesin kerret apo motor, skinin e kerreve. Qështu, bro. Tash ti më varet sa rërë është edhe qa që ka vlerën e për Tash ti që kjo kerr ma i forti që është 20 milion, se ka vlerën e ka vlerën 2777. Edhe tu kun, bre, që më ka shtë zoni, bre. Edhe tu kun, bro, ma e forta. Po më varet sa rërë edhe u heka janë ashtu me ditë. Thonë, është që u hek për shumë ma kerr. Okej, kjo i pishat senet, që kjo, okej, not bad. Po që kjo, bro, 3733, 82 1000, 82 1000, 82 e ka bu 1000. Ah, s'do kur, kush ta blej në bab? 91 000. Qa ka bo mërë ky njeri? Ja, kë ka i bodov, kë ka. 4000, 10 000, bëdhët, okej, mirë, nuk është keq për shton. Bro, qaj shumë shtrajt të punë, qa është ajo? Ne, not bad. Bro, qa është kësa? Okej, po shkova në një qitë do kjerrem. Edhe, për shembull, unë qëton peshas 100 të kinca. Peshas, tash të vërt ama blin a jo. Tash qëton për bëj mëse pak si gop, 50 për bëj, nuk është edhe aq keq, edhe pse pa ka vlerën 12, e ka vlerën. Peshas qiton, që është me vlerën 200 për bëj, që është upgrade, max është e ka motorin, kejtë senet max i ka. Të më thonë, senet, kjo është 150, kjo 20, 20, i thonë shumë shtrajt, po me blin ka një herë, bob. 100, a që qita 100, po, okej. Qëton kur nuk e qas, se këton edhe pse 953 ka vlerën, po se qas, është 497 max levelin e ka motorin. Pe qas që të kiton 30, pe qas edhe që të kjerës për jashtë që kjo kërë, që është hala është, pe bëj 10, që të kjerë pe qas, 20, Se të mira, o për ata. Ti qit, i ndi hik. Max, okej, tash të max janë. I maksimum i këm qitë sanat. Tash do me thonë, jam shpjegoj edhe një herë. Që tash të kur e blin, që të ona shku kësen, shënon aty se do kinë të ki marrë ti, që e ka bli për shembull e ka bli 50 që tonë, e ka bli 50 tokenza, ty të ka nërë 50 tokenza, e i ka harxhu, ju kanë harxhu 50 tokenza, edhe që të jau që që të ku kësa njeri, që të jau që që të dikon. Jau që të ka ble dikush. Nejsen. Scammer po thot dikush, pse scammer? E, S, C, E... Scammer, nice, bro. Oh my God, bro. E, dhe me thonë, veç është të shkon, dhe ja pro këtë. Qështë bro. Dhe me thonë që, qështë të shkeloj. Dhe me thonë, këtë kjerët këtë i shet. Dhe me thonë, më në shpëshit motorin e paganit, për shembull Zonda R, që i vjen kjo, modern mocelerimin, gold, që 50 për shasën e, 20, 150, 200, 130, 10 dhe 20 e shas. Dhe me thonë tash se qështë është puna e shitjes, ku hen që tash këtë e thuni ku do të me dalë. Mos e prekni këtë, edhe që të edhe prekni live. Jo. Që të për në rikthej të bjevë shqipe ku për më një gro kjerët e kështu. Ku kesh më herët. Hë, që shtë të është puna kjo. Kjo më nuk është keq, kjo për mu, për shkak se tani që se i shasën e këta, më nja ble këtën vetë tjerëve. Që se kur ja blejën e, që se s'u më vim vish për me udhë me shit, ma shumë, ja blej e i shas ma shtrejtën e. Kështu ne ja kam taktikën, teknikën, tem. Edhe tash të nuk e di. Kështu që bëni apo mirë, mirë pafshim, mirë ju gjëtë, të familë tuaj, shihemi video tjera dhe bye bye.